përgjaket gazetari Vehbi Kajtazi. Gazetari dhe kryeredaktori i Insiderit, Vehbi Kajtazi është sulmuar fizikisht në qendër të Prishtinës. Ngjarja ka ndodhur para pak minutash në një nga lokalet në Prishtinë ku po qëndronte gazetari Kajtazi. Sipas dëshmitarve, atij i është afruar një person i cili e ka goditur në fytyr gazetarin, duke e përgjakur. Më pas është larguar. Policia po merret me zbardhjen e detajeve.